Deri më tani, dëshmuam se mundemi të jemi bashk. Se bashk mund të bëjmë shumë gjëra. Kjo u dëshmuam me shumë aktivitete në rrafshin kombëtar, fetare, kulturor. Duke treguar se xhamia ka rol të madh në rilindjen e një kombi, se xhamia është vendi ku të gjithë e gjejnë vetveten, se xhamia ishte pikërisht institucioni ku jeta jonë si shqiptar në kurbet merr kuptim, prymon lirshëm, gjallëron. Pastaj ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen e juaj, ashtu domethënë siç jeni në dieni, në njohuri për tribunën e sonshme, se ligjëruesi i sonte është efendi Altin Torba, i cili është imam në Zigen, për ndryshje vjen prej Shqipërisë, dhe e lusë Allahun Gjellëshanu që t'i japë sukses sonte, po edhe në jetën e ti të përgjithshme, dhe inshallah t'a bëjmë të dobishëm për ne të gjithë. Pastaj të nëshëm lezër është për të përmen një fakt, do me thonë një realitet qeter, kjo është një natë që duhet vërtejet t'a shfrytëzojmë maksimalisht, të përfituem sa ma tepër, dhe të jetë natë e begatshme, natë e cila do të na binë paqë, qetësi dhe harmoni. Ju falenderoj edhe njëherë në emër të kryetarit të Rushdi Beqiri dhe në emër të kryesisë, në emër të xhamatit të xhamis dhe në emrin tem personal. Për para se të fillojmë me ligjeratën, do me thonë nuk du ma tepër të marr kohë, tema e ligjeratës së sonte titullohet Islami dhe Shkenca. Te janë mjaft përmbajtësore, temë që i përmbush kërkesat dhe nevojat aktuale, dhe inshallah do të kemi dobi pi ligjeratës së vllaut sonte që do ta ligjerojmë. Për para se të filluem me ligjeratën, do të akshelut qefi Ademin, doktor juristin, i cili na ka nderuar sonte që është prezent në mesin e juën, dhe krahas obligimeve dhe përgjegjësive të mëdhenja që shika, ka gjithë koha që tjetë prezent, që e bën edhe ma madhështor kitë të bim të sunqëm, e ambilson edhe ma tepër, Zoti e shpërblev, Zoti i dhash suksese në jetë. Por në që A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار سبحان الله عما يشركون هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله هو
والله الخالق البارع المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Falënderojmë Allahun xhallahu xhelaluhu, xhallahu xhelaluhu për gjithat mira që ka dhënë dhe pa dyshim vlezër që mirësia më e madhe është mirësia që ka bërë Allahu musliman. Na ka bërë Allahu njerëz që janë dorëzuar me atë Zot. Janë dorëzuar me zemër, me pëlqim, sepse e dinë se vetëm i madhi Zot është ai i cili na krijoi, është ai i cili e sundon çdo gjë, është ai i cili, siç ka treguar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në thënie të shumta të tij, e don më shumë edhe se nëna e gjirit, foshnjën e saj që e ka gjetë mas një beteje, mas një lufte, dhe me njëherë e merat foshnjën edhe fut në gji nga dashnia e madhe se luftë hesabit mundet edhe kishin përfundimisht ishin nga dikush kishte vdek. I ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam shokëve tij, keni pa këtë nënë, pa këtë gjest që boni këtë nënë tani me fëmijën e vet, dijeni se Allahu e do më shumë robin se sa kjo nënë fëmijën e vet. Dhe zë ndërum, kjo është Islami, në ka bo Allahu musliman dhe kjo është duti shumë e madhe, që adhurojmë Allahun me pëlqim, por që është e rëndësishme adhurojmë Allahun edhe me bindje. Islami është feja e bindjes, Islami është feja argumentit. I kërkojmë Allahu xhaleshanuhu që të na jap sukses në çdo çështje të jetës tonë. Dhe pa dyshim që pas kësaj hyrje dhe pas i dërgoj salavatet, paqen, mëshirën dhe lavdrimin Allahut, ne kërkojmë Allahut që të jenë mbi dërgumin e tij të zgjedhurin e tij Muhammedit sallallahu alejhi wasallam, por edhe mbi gjithë profetët e Allahut. Dhe më pas mbarësia dhe mirësia të jetë me gjithë ne muslimanët dhe në veçantë me ne që jemi mbledh sot në këtë shtëpi të Zotit. E lusim Allahun xhaleshanuhu që na bëj prej atyre që gjën e parë të cilën bëjmë kur fillojmë një veprim, ne e dim vëllezër nderuam që na kanë thënë dietarët tanë është qëllimi i jetës. Pse jemi këtu? Dietarët tanë kanë thënë që një hadith që e ka transmetuar Umar ibn Khattab inna mal a'malu binniyati e kanë vlerësuar se ai është 1/3, disa edhe më shumë akoma 2/3 e diturisë, do të thotë që çdo gjë fillon nga qëllimi i vëllezër nderuam. Fillon nga zemra, me pastrimin e zemrës dhe me qëllimin e saktë në zemër mundemi të arrim aty ku kërkohet për ne të arrim. Aty ku mund të arrim tek zemra jote vetëm Allahu, askush tjetër nuk ka pushtet që të depërtojë tek zemra jote përveç Allahut xhaleshanuhu. E falenderoj Allahun që na mundsoi këtë mëxhlis natës sotme. I falenderoj pamas gjithë pjesëmarrësit, organizatorët e këtij mëxhlisi, padyshim edhe kolegët e nderuam dhe u kërkoj ndjes për këto momente që do të dëgjojnë, edhe pse jam i vetëdijshëm se Allah e shpërblet me të mira, këto gjëra janë gjëra që përsëriten jetën tonë, por siç e kemi thënë, do mundohem gjithmonë kur filloj një ligjërat, vetë emri i Allahut është dhikra, për kujtues. Njeriu ka nevojë të kujtohet. Njeriu ka nevojë gjërat që i din, ti kujton, që mos kalojnë atë gradën që tani e po çkët se ne di, jo, sahabët. Shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e kishin bo tradit që nuk kalonin tek memorizimin si një përmensh i verseteve, i thonin e treja kuranore, për dhejnë sa të punonin ma ata që i dinin më përpare. Pra nuk është rëndësishme vlazni se sa din, por e rëndësishme është se sa punojnë ma ato që din, dhe nuk është rëndësishme sa punojnë ma ato që din, por është rëndësishme sa të sinqert jemi në atë punë që bëjmë ma ato që din. Dhe sinqeriteti është gjithë me vështirë që mund të arrujë njeri. Mund ta fillosh një punë me sinqeritet, por rrugës turbullohet uji. Prandaj lutem Allahun xhaleshanu që ta bëj për atyrat që bashkojnë mes këty dy gjërave domosdoshme që i ka muslimani, dhe do t'i ketë parasysh në jetën e vet, që i ka përmendur Allahu xhaleshanu në fundin e surës Kehf,
Femen kene jel gjuni ka e rabbihi. A i cili e shpreson dhe redim, lëzmi, a shpreson ku shpërkeq, a shpreson t'i mështë, shpreson djali, do me thonë, shpreson t'a rahin djali kur dhe në rukë, t'a rahin dikush, jo? Shpreson është për mirë, shpreson është për mirë. Pra në kuptohet ku shpreson për mirë të këzotit ti. Për jamel, amel në nësari, a gjë e parë, letë punoj dhe për korekt dhe për të mirë. Ma dhe kjo vjenë si zotashojnë parë sinceritetit. Njëherë kërkohet që veprimi që ti bën të jetë korekt, të jetë i saktë. Prandaj disa dietarë, devotshmëri, e kanë përkufizuar një fjalë bukur, nga përqyhi kur e kanë dëgjuar si përkufizim, çfarë është devotshmëria e muslimanit? Korrektësia me Allahun. Të qenë korrekt me Allahun. Devotshmëria është të jesh korrekt me të madhin Zot. Disa tjerë kanë përkufizuar, kanë thënë të dëgjoj Allahun aty ku të ka urdhëruar dhe mos dëgjoj aty ku të ka ndaluar. Dhe e dyta pasaj thot Allahu xhaleshanu, "Wala yushrik bi ibadati rabbih ahad." Mos t'i bëj kashilik, mos t'i bëj hise, mos t'i bëj pjesë në adhurim, askuj përveç Allahut xhaleshan. Po si patëm, këto dy gjëra, automatikisht puna jonë, ndoshta do të përmendet për mirë tek njerëzit, ama tek Allahu më i mirë. Dhe e di, prej njerëzit të parë me të cilët do të ndizet zjarri i xhenemit në rrymën e Allahut Zot, cilët janë? Në çata njerëz që janë menduar mesin e njerëzve si njerëzit më të mirë. Dushmor, hafëz ose dietar, teolog, hoxh i madh, babirës i madh dhe dorëdhën i madh. Do të them kryen te babirësia po ashtu. Çfarë ndodh me këta? Se cili nga këta e pyet Allahu xhaleshanu, a e pranon mirësinë që ta dhash? Po, thonë, a pranon, do të na gjetë mirësinë. E thonë, ti ne e këtë, mos ne e kisha dhënë, ti ne të kishim asë i se. U thotë, qa dhëtë me mishtin? E përdojnë me të këna ishtu. Gënjëj të ti, thotë Allah, ditën e gjykimit. Arrujt Zotë. Dhe të thotë i madhë i Zotë, ke gënjëj, se ke bo për Allah. Gënjëj të i thotë, rejte. Ti e ke bo për ta njerëzit. Filani është dërqu. Filani është djetari madhë, hoqë, hoqë, hoqë. Filani është hafëzi madhë. Filani kështu, filani ashtu. Edhe njerëzit thotë Allahu e tha këtë gjë, e morën dynja. Thotë e gjë i merë në zjarë gjë. Për dhe i vlezë është sinceritet i gjëja më e parë. Ama ma për parë sinceritetit, Allahu ka si e të farë? Korekci. Ne edhim atë meselim, është një meselim që i hoqë në ligjeratën e vetë që jetë, e përmenë aty thotë, Allahu Gjeleshanu ka përmenë kuran, u e me e tharrot në fil kitab i minshej. Ne nuk i kemi në anë gjohë, prej gjënave që u duhet njerëzve me domës dëshmëri, përveç se keni përmend Kur'an. Çdo gjë që i duhet njeriu, patjetër, e keni përmend Kur'an. Dhe njëri e vën loj hoxhën, i thotë, "Hoxh, thotë, kur vjen puna me pyet." Duket se ishte njeriu me djallëzi, prandaj vllazi kujdes kur pyesit. Ka dy lloj pyetjesh. Ka pyetje provokuese, mirë për çfarë që pyet, për provokacion, për tutall. Dhe ka pyetje për të përfituar. Përfituar pyet, mos ki det. Çfarë dush pyet? Kur'ani ka debatuar çdo gjë. Thot Allahu Gjeleshanu i thot Muhammed e Selam, kull in kene li Rahmani, waledet, të ne ewelu le abidi. Ka qeni hapur edhe me diskutur qështje, qëpse do t'kishtë zoti fmi, unë do t'isha i pari, thot Muhammed e Selam, që do t'adhuraj, pos që dronë këtë gjithë, mund t'ket fmi, zoti. Allahu Gjeleshanu e ka të regu kush është, ma mirë se zoti kërkush nuk me e kalzu vete me. Kulli hua Allahu e had, Allahu është jo një, po i vetëmi do të me had. E din lezri tonë që din aramisht, një të rëzën wahid, nuk thot një, thot e had i vetëmi. Nuk thonë s'ka, s'mir i vend për me nëndu një shka tjive. Po kjo të më jafton të, jo, Allah u vazhdo, thot. Lem një lind, sepse ka kesh kuptime, o jo ka lind, ku lind, lind. Nuk ka lind vetë, Allah, nuk është i kryesat. O lem ju lind, as ka lind kë. Nuk i takon që aty në loj kryesave që vetë kanë nevoj për me ardhë nga dikush që ti lind, edhe për me vazhdu pas taj në eksistencë duhet pa tjetër me jo. Olem jekull lehu, edhe e mbyllë përfundimisht kapitulli, olem jekull lehu kufuen, hatë kanë thënë djetarët kufuen, do me thënë, i njashët, i njëjt, ose dikush që mundet me bërë rivalitet me të. Nuk kam Allah në Gjeleshanu, edhe është mbyllë kapitulli, njëherë e mirë. Dhe zëndërum, kjo është shumë e rëndësishme, pika e parë që du të kemi parasysh, dhe i thotë hoxës, për të provoku, personi që poni këtë pytje, kujdes, vazni, kujdes, në zbëjmë pytje provokuse. Se po bën pyetje provokuese ka të na shkatrua Allah. Allah po provokon njerëz, po provokon hoxhën. Ti po pyet për mesazhe që kanë bënë me Kur'an. Po pyet për mesazhe që s'po provokon Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. I thot Allahu xhashan Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, i thot ti mos ke drejt thot. Ata nuk përgjigjën ty, ata përgjigjën Allahun. Ku
Kujdes, vëllai, kujdes shumë, sidomos në çështje e fesë. Kujdes, ai që provokon hoxhën, ai që provokon çështje fetare, veç sa ka provokuar Allahu. E kjo është e pafaqshme. Ne e dimi edhe në moment sa është një të pyetje, dy persona. Njëri e pyeti me provokacion, për të tallë. Tjetri e pyeti për të mësuar. Njëri në Allahu xhaneshanu e bëri për çatronëve në xhenem përfundoi. Tjetri e bëri për atyre që morën argument dhe shtoi besimin. I erdhën te surja fundi i surës Yasin. I erdhi çaj shkoi keni bodhe vjetër aty, të babullar tani din përpara horët e vjetër si veshin fort me një. Shkoheshin ti aty. Ai që s'ka pas njerëz, nuk kujdes është kush, dilta e kocka sipër, e mori çat kocën e trupit, e shtën në njëri. Dhe i shkoi para syve pluh. Ne mori. Një i lutar, jo besimtar, provokator, e pyeti me provokacion Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. I tha, "Oj dërguni Zotit." Dikush tjetër pas këtij. Oj dërguni Zotit, ky a është provokator? Jo. Ky çfarë tha i pari? O Muhammed, duke qysh më i drejtohesh? Po i drejtove në emër Hoxhës, duke qys. Po vlerëso me Hoxhën, ti vlerëso fe, po. Nuk mund të rritet vlera e fes, po sulit vlera e Hoxhës. Nuk rritet vlera e diturisë, po sulit vlera e profesorit. Nuk rritet vlera asnjë gjëje, asnjë institucioni, po sulit vlera atij që e profesor me profesion. Dhe këtë institucion. I drejtohet O Muhammed. Pastaj, a ka për ta ngjallë Zoti thotë, që të eshtër kur të bëhet pluhun si puna kësaj, shife, pyetje tallëse, provokuese. Muhammed e Isidam nuk flet nga koka dhe nuk foli, priti. Zbriti fundi i surës Yasin. Qëfar thot Allahu Gjellishanu? Thot, o dara belene e mesele u anesi e halka. Për pare të rëgojnë, në u bën njeri ju, nga qaj kemi kriju njeri ju, ne? Dhe në u bën njeri ju qëfar, hasimu mubin, shumë të herë hasimu mubin, hasmi mbaj madh kundër Zotit, i qarë, kundër shtari mbaj madh. Pra ky njeri veç sa ka hyrë, hasmi mbaj me Zotit. E qëfar bani ky, thot Allahu Gjellishanu? Na dhani shemu, thot ne e ky njeri. Ku ti thaj? A i thot Muhamedit dhe Isidam. Aman në realisht ku shkon? Automatikisht e kë Zotit. Ku ka problemi, thot Allahu Gjellishanu, problemi ti, thot është, haroj krijimin e parë, u anesi e khalë kahur. Sepse vazni, që aji i cili kujton se nga qarë është kriju, me nërë jushë, edhe atyre që nga një gjojnë, nështë të ka dhe modrë në të ka, qëfar është njëri? Del nga ureti, futët nga ureti, del pre ureti, që kjo është njëri? Nga një pikuj, Allah o thot, o dara belene e mesele o anesi e halka, kjo problemi jo thot, që ti i shkove edhe të duk e abishme si do të bëhet, pasi të bëhet duhun, eshtër, sepse arrove se ka kriju Allah nga një pikuj, ka kriju. Thot një djetarë muslimon, thot, kur ta bësh atë vezën, ta gatush vezën, para se me hangër, thot, me e zitë, ose me e pjekë, me e skuqë, edhe një herë, thot, pak, përke në dorë që ishtu qatë qumë dhe qarë, pas taj, thot, mrekulloho, si bërë Zotin nga kjo ujtë, një krijes, ka mishë, ka kocka, ka pukla, ka kocë, ka, në fund, krijes që e, në fund, krijes që nëzirë za, një za karakteristikë në fund, bërë një vesë tjetër në fund, bëhet, riprodohet dhe vërdonë, shi që bërë, kjo është problemi jo. Allahu Gjellishanu i të kanë zonë Muhammed e Selam, i thotë që këtë njëri është për këtë humbur. Dhe të regojnë transmitimet, e i që pyti këtë pyti provokative, përfundoj këtë që punë. Jërë dhe tjetër dhe i tha, oj, dërgumi Allah, Muhammed e Selam, shqipni si u drejtu, oj, dërgumi Allah, oj, o Muhammed, arru të zotë, a u milaj në shëjton, oj, dërgumi Allah, sëndë Allah, vajrë e Selam, dhe zë venjimin të dëtyru, e kemi borç, siç kemi borç pesë namazet, që kur përmendet emri Muhammed sallallahu alajhi wasallam, mos e paku me thënë alayhi salam. Ma e mirë është të thënë alayhi salatu wasalam ose sallallahu alajhi wasallam, po mos e paku me thënë alayhi salam. Kemi borç, është titull. Tregoni shoku jot, ai ka pas punu, shoqëri presin bileta, prej bileta për avion. Shoqëri ajrore. Edhe thot, kishte përprerë biletë për një profesor nga Anglia. Dhe kur ia prend biletën, nuk ia shkruajtën titullin atij. Ja shku të meq emri. Ka tham, ka marrë në telefon dhe ka tham, automatikisht bileta juj është anullume dhe ju më detyroni, më gjohë. Taks, pse? Si guxoni ju një titull që ma ka dhanë më shteti, e di unë me sa mund dhe ka marrë, mos ma shkroni biletë, ma keni shkujtë emri, titull një du. Po ku ka titull më të masë e titull i Muhammed i Sarit? Pra ne i kemi bërë në së pagu, me thamë e rejtë sera. Titull i marrë, biljarë qumë. Do të me thamë kur të menet Muhammedi, do të themi alejhi salatu wassalam, ose sallallahu alejhi wasalam, ose më së paku alejhi salam. Sa vë dërgumi Allah. Ka një pyetje, urdhëroi sa Muhammed sallallahu alejhi wasalam, do një pyetje tonë.
Tha, Allahu do t'i ringjall njerëzit, po ato do t'i ringjall. Cili është argumenti që do t'i ringjall, po? Edhe, cila është, do me thëmë, me ja përngjasu pak ose me dhani t'i pshemullin mënyrë se si do t'i ringjall. Dhe qaj tha Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pyetja, pyetja, i kishte provokacion, i kishte për t'utallë, ishte për mësu. Qaj tha Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i tha, a ke kalu, tha, në i herë, tha, në dimër, rrugës, tha, në i lugin, tha, kur ke shku nga fshat tjetë dhe i fshat tjetë. Po, tha, kam kalu. Si ka qenë dhejo, kush, tha, kur gjo, hiq, si dhej i voreve, i vore musliman, no? Ja i voreve sot që i kam bo këtë shka dhejnë, se smerve da jena për lokale, a jena për park, me shëtit, apo i e vore. Shkëtë vizitojnë varezat, i shokin varezat, Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk mund me pa vore, po kemi mundësi me pa sahabëve. Për bëri aty ke xhamia në Medinë, çike aty. A jenë matë mirë, shumë matë mirë se në sahabët, Allahu ka dhënë argument. Allahu e ka dhënë vujën dhe firmën, që janë gjenerata ma e mirë, për mes Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Vore dhe tyre, së mund është. Vore, po, si dhe e kush të vore, si dhe e konkret. Pastaj tha, a ke kalu, tha, mas dimrit, praver, jemi praver, thash. Së jo bo, tha, gjithë brim, tha, konkret. Qishtu, tha, Allah, e në gjatë vdekni. Allahu e në gjatë vdekni, nga dhejo, e kanë zirë bimë nga të mështë, me këmrushme. O shfut një farë aty, ka qëndur një kohë gjatë, pas e brata, Allahu ka mundësi me bërë çdogjë, inë në Allah, ala kur një shenë kabirë. Përndaj kujdes dhe kujdes shumë i madhë dhe tjetë, lidhe me këto dy qëndrime, që duke kemë muslimani. E para, kemi prej aty në që, janë korekt, si bësh korekt, duke pytë, si duke pytë, jo për të talë, duke pytë për bëzu, duke pyet me respekt, duke zgjedhë fjalët që i drejton tjetrit. E dyta, duke tregu sinqeritet maksimal për Zotin. Duke tregu sinqeritet maksimal për Allahun dhe Shahin. Tema jonë fakt është, e unë do më do të qëndrej korekt, do më thëmë, në takon që të mbaroj diku ke sa i dje, hëllë. Si mas asaj që kemi rënë dakord, ke 20, jo, të 3 korekt, i shala, i dje ke 30 minuta, të sajtë 10. Nuk është nuk është qëtë. A është mirë që e obërdi? Po, po, është mirë. Në shalë dori korekt. Tema vlasni, në fakt, po të ashtë obërsh temën që është gjithë shumë që më më dhash, përbërë fënë pira të që i kanë fjetë këtë temë, i më kralë tjetë kanë frikë se kjo temë është të tilë që më bërë allan një pjesë në qëse nuk do të arrinë disa konceptet që do më nëmë, disa koptime që do më nëmë, ki për cjetë ndoshtë të tjenë të thithshme për një pjesë, pra shtu në mënyrë ndryshme, ndoshta vetë gjuha e folur, ndoshta vetë tematika që është, anë në thelbë, u premtoj me lejnë Allah që do të kuptohet si temë, dhe temë është islami dhe shkenca. Islami dhe shkenca. Tho t'i ku shkidi ka abla, feja që po ma lidhë mu fe me shkenci. Që po mu ka feja me shkenca? Feja është tjetër sërë. Shkenca është tjetër sërë. Jo, pas një kemë nga dhjë. Tani do t'a shohim që është u qëndronë farë. Gjithë ne e dim, nga profetët ta më të mdhejë cilët kanë qënë, Musaj, a më përpara? Më përpara se Isaj. Mas ne, Isaj, alisera. Dakor? Nga profetët më të mdhejë. Bile janë në peshen e profetëve më të zgjedhë. Qëfar do? Musaj, alisera, në kohën që ka arë Musaj, alisera, cili ishte, ose cila ishte dukuria që ishte më e përhapjë? Cina ishte që ajo gjithë cilën elita e shoqërisë në atë kohë e kishtë gjithë më kryesore, e dinë gjithë ishte magjia. Apo, që bo një Allah Gjeleshanu? Nga jo derë e pruni mrekulline Musaj, të njësëra. Vecë sa ta bo një magji, kurse Allah, qëfar bënë të? Allah bënë të realitet, fa. Qëfar në do të tonë Musaj, të njësëra? A ku arriti puna, vëzni? Arriti puna magjistarët me besu. A mundet me besu në magjistarë? Magjistarë është njëri u maj lipë, njëri u maj poshtër. Po është do të thotë kjo? Do të thotë se ati është paracit një argument, a që madhështorë sa si kalon më vend për dilema. Për taj Allah Gjeleshanu të da gjenë në teksurja bejjine, është një surë e kuram që është bejjine. Bejjine, në arabisht po the, do të thotë argument i qarë pa pikë dyshimi. Fakt, i 100%. Për shemë, që pëse unë tenë tani që un po flas, ti je sigurt, unë shihim po ti po flet, pse se keni 100 argumente që un po flas, dakor? Qofse them që kjo këtu është i themi si laps, ë? Ti do fillosh dyshosh në pritje se boka ke sërt. Ama kur e marrën kët, edhe pastaj mbrapa, e shtyp. Dhe filloj të shkruaj këtu dhe ky bën shkrim këtu, bindesh 100% po ky është i laps. Kjo çet bejine.
Që të të lau në Gjeleshangu, këtë qëtë fakt i sigur, 100%. Të të lau në Gjeleshangu thot, lem një kuni ledhine këtharu min ehlil kitabi, u e mushrikine, i përmledhë gjithë, së mbili kusht tjetër mu. Thot, nuk kanë, për të qenë prej atyre që do të besojnë, as ehlu kitabi djetarë kanë thonë që janë krishterët dhe jahudit, hebrejt. Por as mushrikët, tjere të stajnë të kategorie mushrikët, gjithë tjere. Dikush të komunisti s'ka fe, ka fe komunisti. Cila është fe komunizmi? A i ka adhuru Stalinin, Marxin, Engelsin, ka adhuru Rogin, ka adhuru Epshin, ka adhuru Qefin e vetë. Nuk ka mundësi njeri u tjetë pa një bindje kanë pasë ato. Ama këto hynë krejet kje dujtarinë. Tu Allah Gjeshan nga ka përmenë që njerëzia, lenje ku një ledinë, këtë rumin, ne një kitabi, ojë më shrikime, mund fek kine, mund fek, do me thamë, me heq dorë, një herë mirë nga një sendë, mund fek kine, nuk do të heqin dorë nga qëfarë, nuk do të heqin dorë nga besimi gabuar ku ata janë, hatta të tje humull, bejgjime, deri sa të vi atyre fakti i qapë. Pasni, shu funksionon? Si hyet një skamë? Si hyet një skamë, si themi? Themi, e kulu e la ilaha illallah, e kulu Muhammedun Rasulullah, jo, eshhedu, që më thënë eshhedu, dëshmoj, qëfar është dëshmija? Do në argument, me dalë në dëshmuzi, me të kërku për dëshmitar, mund është edhe me, përfundu kishë për ejo. Dëshmove rejshëm, nuk dëshmove si duhet, të ka pligje dhe ku nuk dëshmove, por edhe ku dëshmove rejshëm. Ka raste, ka ndodhë një krim, ti ke qenë aty s'ke kalzu, qëfar? Akuzohesh për mos kalzim krimin, s'ke dëshmu. Ka raste ti dëshmove, dëshmove rejshëm, dëshmitari rejshëm. Në islam nuk ka me hy për vetë se me dëshmime. Dëshmija do në argument, dëshmija do në përgjithsi, ti është i gacën, ma është përgjithsi. Dëshmi, është hedu, dëshmoj, se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allah. O është hedu, enne Muhammed e Mesur. Dhe dëshmoj, jam i bitëm kam argument, që Muhammedi është i dërgum i Allah. Atëherë, lasnim, që ose të vjen dikush të një të drejtë, po ti po dëshmojnë, po njëtë një argument ti mu, njëtë një argument të vetëm, që mbinë mu se vërtet Muhammedi është i dërgum i Allah. Sa prej në eshtu që jemi, të angrej dorë, ose letë të ja bëjt këtë pytje vetës dhe të ja përgjigjim kodë, është i gaqëm që po e erdi dikush që sështë musliman, ti thotë du një argument për teje që vërtetonë se Muhammed ishë i dërgum e Allah. Sa prej në eshtë kanë përgjigjim, një argument vetë, që Muhammed ishë i dërgum e Allah. Argument, dhe argument, cili që e të argument? Që a thotë Allah? Nuk kam për të heqë dorë ato, prej bindjeve që kanë, dere sa të vi argumenti i qartë, kujt, atyne? Nuk është argumenti dhe shëtë në thotë Kurani, e stagjif Kurani, që Kurani, që po Kurani? Jo, du argument që përshtatët me qatë personë. Ne qëllimisht e përmendëm, vlazni, që Allahu Gjeleshanu, se ja qoj Musajt a.s. argumentet e ti, sfidu se për magjin, sepse magjia, qëfar ishte? Ishte, shumë e përhadër atë ko, dhe ishte, do me thënë, gjëja më e spikatur dhe gjëja që kishte zënë elitën e kishte pushtuar në atë kohë dhe që njerëzit ishin në shtu më së shumë të asaj. Magjia ishte e përhapme dhe ishte spikat. Në fjallë tjera, në fjallë vetë në që pëse themi, magjia ishte trendi absolut të asaj kohë. Trendi do të thonë, ajo gjëja e cila kishte zënë numri një në atë kohë. Numri një e kishte zënë magjia. Qëfar bënë Allahu Gjeleshanu? E dërgon Musajn a.s. sfidus të magjis. Qëfar ndodhë dhe zmi? Magjistarët hedhin litarët. Dhe qëfar? Litarët bëhen, ku që ka rizu historinë Musajn a.s. Litarët bëhen gjerëpri. Dhe Musajn trendet. Magji e madhe. Një profet dhe shef magji dhe trendet. Profiturur që magji e madhe. Një profet shikon magji dhe trendet. Qëfar e thot Allah u gjeshanë? Së trend, thot. Ka një hidë ti shkopin tanë. E hedhë Musajn shkopin e vetë. Qëfar thot Allah? Kur flet Allahu Gjeleshanu, kur flet për magjinë, magjistarët thot, ju khajjelu i lehi. Ajo, khajjel, do në thëmë, imaginat, alucinacion, nuk ishte diçka e vërte, ishte diçka jo reale, ishte një diçka që nuk eksiston, ishte vetëm një fanitje, imaginat, jo e vërte. Kur se Musaj, qëfar? Fejda hi e hajjitën tësa, realisht u bo një gjarë, profiteron në shkopi hidhe, dhe bo gjarë për i vërtet! Dhe i gëtit një nga militarë. Fa, s'gjeni se, nga magjia. U sfidu magjia. Qëfar ndodhi?
Magjistarët në seshte, për Allah. Magjistarët pranojnë besimin Zot. Subhanallah. Vazhdi, po kështu vinë të kisaj, a.s. Qëpar ndohë? Në kodin saj, a.s. ishte përhap shumë njekësia. Njekësia ishte përhap pa masë. Dhe duheshte që mrekullia që do të cilë të Zotit, që këta njërës të apresoshin i sajt se të arë për Zotit, duhet kishte lidhje me mjekësim. Dhe të ishte sfiduse mjekësis, që nuk mund të rajzohet nga mjekësia. Cilët ishin mrekulli që bon i sajt e sëra? Me një prek në dorën, lebroza, shërosht. Dhe thuhet një nga emrat Mesih që e ka pas, është në preksa. Ama mrekullia ma e madhe që e sfidoj mjekësim, është kur i thotë Allahu. Mere, thot, pak bajt, bëjnë formën e Zotit. Pastaj, thot, qëfar? Pastaj, thot, me emën e Allahut, ka për të të rru dhe bëjt qenje e gjallë. A mund të arrijë shkencët e kjo gjë? Marë bajt, ta bëjnë formën e Zotit, sa skulptura për njërëzit, pa fund, dhe ti thot, fillon të të rrujë. A mund të vi jetën nga bajt? Sfidit për Allah. Ja, mu shmenjë që për hej, që punë ju, është tjetër se, qëfar punë Allahut, ky është vërtet i dërguar nga Allah. Lidh pyetja. Në qoftë se ti do t'i thush një bashkohori ditëve tona, i thush që është i krishterë, çfarë argumenti ke ti si i krishterë që të më bindësh mu se krishterizmi është e vërtetë? Që të thote, kam Isai, ka bo këtë, ka bo atë, ka bo... I thush, du diqka rajmë të shofun të një, dhe ato që thun t'i gjitha i takoj, historisë. E ka pa aje që ka qenë atë kohë, ka besu në regu. Unë du qëtë diqka rajmë. Në kanë zonë, e qëtë dukat dhe të kanë zonë të oratin, dhe më thonë unë gjillin, të oratin e kanë në hebrej, aty do gjesh për të kundërfani për fatë keqë. Ka shumë kundërfani, ka shumë dërhyrje, përfituron e vazhdim. Aje që sot, të më thonë, e konsideret si libër qenë është përkëthimi i përkëthimit përkëthimit. Originali është, qëfar? është në gjuhën aramaishte, gjuha intelektuale e intelektuale të hebrejve. Ajo është përkëthyn njerë greqisht, pastaj është përkëthyn anglisht. Përkëthimi. E ka shumë probleme, shumë kundërshtime, shumë. Së mundet me të kallëzuse. Brekullin se shef kush, se ka hi kohës, isa e dhe bunë për atë që bunë, nge e gjerë, s'ka. Shko ke a i, hebrejtu, qa keti, qa brekullishtim, qa argument e shkete që më bindë ti mu që vërtet, feja ju ishte vërtet, atë dhe jo, shkot për musajtë. Ku shkot për musajtë, më se shkot. Në e bashkë. Jo, tërë, hajte të shumë të kur vjen a pyet në muslimanët, në musliman, po në aftonin edhe po thoni që kjo, që ju ka zbritur Kurani dhe kjo fej islami është fej e vërtet. Cili është argumenti? Vetë Allah në ka të regu. Nuk ka për të heqë dorë ata, pre fejës tyne, dhe sa të vi argumenti i qarë. Allah ka kërku këtë. Pra ndaj, vlezër, mos në vje keqë këtë kush në thot që argumenti, për kundra zi, këtë ka kërku Allah. Duhet që qaj një që është serios, vjen kërkon argumentin. Pse? Se ka për dëshmu. Dëshmoj, e shheduen le aja e Allah. Si një është argumenti? Ne të këthejmi pak më përpare. Qëfar argumenti kruni Allah u Gjeleshan për Musaj? Argument që përputhej me sfide më të madhë të asaj kohë. Kundra magjisë. Qëfar argumenti kruni Allah u Gjeleshan u për Isaj? Argument që përputhej me sfide më të madhë të asaj kohë. Mjekësim. Kanë thënë djetarët. Argumenti që ka pru Allah u Gjeleshan për të sfidu bashkosit tam nga koha 1436 vite. Hijreti, kur ka bo Hijreti Muhammed s.a.s. E dheri sot. Dhe do të shërbi në vazhdimësi si argument, do të të s'ka më profet, duhet pa tjetër të ngellë kjo sfi, duhet pa tjetër ngellë kjo argument. Cili është? Kurani. Ha mirë, si Kurani? Kur nga kalëzër dikujtë Kurani, e shefa, qëra Kurani? Qëfar ka Kurani diqka e cila shërben si argument për t'i bind njerëzit sot se vërtet Kurani është fjale Allah? Kurani ka pikërisht me një të logjikë që folën më përpara, i sfidon njerëzit në majën ku kanë arritë ata në ditët tona. Cila është ajo gjë ku njerëzit janë arritë më shumë në ditët tona, se sa në çdo fushë tjetër? Shkenca. Në Kurani ka argumente shkencore që i ka sjellë Allahu Xhaleshanu Xhelle Xhelaluhu për mes tyre të sfidosh shkencëtarët. Ku qëndron sfida? Thotë Allahu Xhaleshanu, por se Allahu dëshmon në favor të Kuranit, o Muhammed, mos ki gajlë që thonë tjere, Allahu dëshmon ty që kjoj Kuran është vërtet prej Allahu, thot që ta zbriti ty o Muhammed, e zbriti Kuranin dhe në të në Kuran gjendë dituria e Allahu. Cila është kjo dituria Allahu?
Dituria e Allahut që gjendet në Kur'an janë mrekullitë shkencore të Kur'anit. Çdo thot me një shkencor, do mundohem ta reduktoj pak që të rrim korrekt me kohën. Dietar musliman kanë thënë që mrekulli shkencore në Kur'an dhe në traditën profetike quhet ajo mrekulli që plotëson këto dy kushte. Kushti i parë, cili që Kur'ani ose thënjet e sakta profetike, pse nuk themi Kur'ani sakt, se Kur'ani është i gjithë i sakt, ëh? Kur'ani s'ka, nuk kemi gjuhën e thotë transmetimi sakt të Kur'anit, Kur'ani është i gjithë i sakt. A tek thënjet profetike kanë disa thënje që nuk kanë ardhur nga Muhamedi (s.a.w.), ato i kanë eliminuar. Kanë ardhur vetëm sakt. Kur'ani dhe transmetimet e Muhamedit (s.a.w.) kanë folë shumë për shkencë. Vetëm Kur'an ka rreth 1000 ajete kuranore, po jo që ka folë për 1000 dukuri, po ka folë për dukuri pa fund shkencore. Mundet me një ajet këtë folë Allahu Xhëshanu për 10 ose më tepër dukuri shkencore. Mrekulli shkencore Kur'ani çfarë quhet vëllazni? Quhet ajo që plotëson dy kushte. E para, lajmërimi i Kur'anit ose i traditës profetike i thënieve të Muhamedit (s.a.s.), bindet vërtet që e ka vërtetuar shkenca e eksperimentuar. Cila shkenca e eksperimentuar? Shkenca e eksperimentuar është ajo shkencë e cila është e sigurt 100% që ky përfundim nuk mund ndryshojë sa të vazhdojë ekzistenca e njerëzimit. Për shembull, është e sigurt që nëse e fut akullin në ujë të ngrohtë ka përshkrim, kjo është e sigurt 100%. Të kësaj natyre, çfarë ka të vërteta shkencore që janë të sigurta 100%, të cilat janë përmend në Kur'an? Kjo është e parë. Dhe e dyta, dhe është vërtetuar pamundësia, është e pamundur që një të vërtetë tillë të mundeshin njerëzit, jo vetëm Muhamedi (s.a.s.) që ka jetuar në Arabi, që ka qenë vetë shkëtim krejt, dituri s'ka pas, i lutari e madhe, shkenstar jo, po njerëzit asaj kohë, shkenstari më i madhi asaj kohë, ka qenë e pamundur që ai të kishte informacion lidhje me këtë vërtetë. Kjo që të vrekulli shkencore Kur'an. E para, një diçka që shkenca ka thënë me 100% që kjo qështu është dhe së ndryshon ma dhe që është përmen Kur'an, dhe që në kohën kërë ka thënë Kur'ani, ka qenë e pa mundë për shkenstarën më të madhë pasaj kohë, që aji ta kuptonte dhe aji ta kishte zbulu dhe aji ta kishte përqu këtë informacion dhe këtë dukuri, ose vërtet shkencore. Që të thotë dhe e zëndëru? Allah që shamë vion në te dhe thotë, aji Kur'ani është në fakt vetëm se një përmendje, është një këshill për botën, që do thëmë për botën, për njerëzimin barë ka artë kërkurat. Lajmen e ti do të amësori në mënyrë të sigur pas një farë kohë. Kër erdi Muhamedi (s.a.w.) kaloj një farë kohë dhe dobi që kjullaj. Argumenti i sigur, i cili i përgjigjet sfidës më të madhë të sajko, zhvillimit më të madhë të sajko, zhvillimit shkencor. Dhe kalun periudat kohore dhe erdi kohë asot, lasbi që mrekullon shkestar. Unë do të ambyllë një shala me një histori që e nëzirën pa realisht të gjithë thejbin e kësaj që dumë për cjelin. Faktit që Allahu Xhëleshanuhu ka sjellë përmes Kur'anit të dhëna shkencore të cilat nuk dijeshin në kohën e Muhamedit (s.a.w.) dhe vjen shkenca pas mijëra viteve dhe thot që qështu siç ka thënë Kur'ani, qështu është e vërteta. Ama, kësa shkence për ta zbulu këtë gjë, sa i është dashtë? Sa shkencëtar është dashtë që të punojnë për ta zbulu këtë gjë? Sa fonde, sa parë është hedhë, sa mjete, sa teknologji, sa gjëne, sa breza gjeneratat djetarë është kanë kaluar dhe sa është zbulu një sej, dhe pastaj mrekullohet shkenca kur gjenë se që kjo gjë është për me 1400 vjetë më përpara në Kur'an dhe në thënjët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo i bën këta djetar që më stonë gjëti të profetës të tonë, po, a i Kur'an nuk është prej Muhammedit, sepse në kohën e Muhammedit nuk kishte mundësi që të shkrueshin në Kur'an dhe askun tjetër këto të vërteta që i ka zbulu shkenca vetëm sot në ditë të tonë. Dhe kjo gjë i bën një shkenstarë në musliman që formonin një bord ose një shoqat që quhet bordin barë botror i mrekullive shkencore të Kur'anit dhe traditës profetike. Është formu fillimisht në përmjet këshillit suprem ndërkombëtar të xhamive me qendër Unionin Islamik Mbar Botror Mekka. Aty është formu fillimisht. Mbledhjen e parë e ka pas në Riyadh. Bordi i mrekullive shkencore të Kuranit dhe traditës profetit Muhammed (s.a.s.). Vërteta shkencore që janë përmend në Kuran dhe nga Muhammedi (s.a.s.)
për para, shumë për para se ti zbulua të shkenca, pastaj pas 1400 vjetësh vjen shkenca dhe thot, si që ka thënë Kurani që ashtu kemi zbuluat dhe në sot. Mbjellja e parë që është bërë në këtë drejtim, është bërë në Riyad, ku kanë marrë pjesë 2000 shkenstarë që kanë ardhë nga anë e këndë bota, dhe janë mrekulluar, ku kanë pasi si ka mundësi Kurani që para 1400 vjetësh të përmend këto të vërteta që nuk diheshin absolutisht nga asnjë njeri nga atë kohë dhe shumë kohë më mbrapa, por u desht një punë që kërkoi mundin, jetën, miliarda teknologjinë të ditëve tona për të zbuluar. Po kështu një tjetër mbledhje pas kësaj triadit, është mbajtur pak kohë më mbrapa në Kairo, në Egjipt. Dhe aty ka marrë pjesë për herë të parë organizuar konferenca e parë mjekësore e mrekullive shkencore të Kuranit, konferencë mjekësore mrekullit që kanë lidhje me shkencën që janë përmend Kurani dhe janë përmend nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe i ka bashku bashkë, domethënë shkencëtarët, dhe i ka bashku bashkë teologët. Dhe këtu gjithashtu ka pas të ftuar nga anë këmbë botës. Një tjetër konferencë është mbajtur në Senegal. Në Senegal në atë kohë ka qenë vendi drejtues i konferencës islamike. Dhe ka marrë pjesë presidenti i Senegalit në atë kohë dhe janë mrekulluar intelektualët e Senegalit kur janë befasuar dhe kanë pa se si shkencëtarë që kanë ardhur nga Kanada, kanë ardhur nga Amerika, nga Perëndimi, që s'kan bën me Islamin, kanë deklaruar që shkencën që ne sot nëpërmjet saj kemi arritur zbulojmë fakte, këtë shkencë ka sfidu Kurani duke i përmend 1400 vjet më përpara këto fakte. Më pas një tjetër mbledhje shumë e rëndësishme konferencë është mbajtur në Islamabad, Pakistan, ku po kështu ka marrë pjesë vetë presidenti dhe ka marrë pjesë shumë persona të tjerë, a kulminacionet i ka arritë kjo mrekulli e Kuranit në rastin kur është mbajtur konferenca në Moskë, qendra e ateizmit botror. Dhe të regonë, unë kam pasë ndërëri që kemë qënë nëzënë si këti profesor, Abdul Mezid Zindani. Êshtë ndërkryesorët që ka një rol shumë fuqishëm dhe sot ke një literaturë sot dunë, përzmi. Ke një sot një faqe në vete që çdo ditë në zjerë të reja në lidhje me mrekullitë që këmë thorët Kuranit. Madje është befasini, por në Kuran është përmendë dhe shpecia dritës, se sa është. Shumë sen dhe mrekullin nga në të mdaje do t'i gjeshë në Kuran. Këj profesori e tregon vetë historitë të kushku, Mosko, dhe unë thotë, hoqë, jekëshë. I vesh kështë ato, që i vesh hoqë atë parë dysynë, kështë si është si. Edhe thot, a i shkencëtari rusë, pak shumë kërë shkohë, qa ndohë të falë, qa ndohë për me? Tha deshëm tha që dëmë një konferencë për mrekullit shkencëtore të Kuranit, dhe të thënë i rëtë Muhammed, të sallallahu alaihi wasallam, këtu në Mosko. Nuk e nga tro adres, që punë këti, tha këtu, tha kjo shkencë, tha kjo është. Pastaj mapa i tha shtrego pak modest, se shkencëtarët do kanë treguar gjithmonë që janë modest. Tha çfarë modesti do për me? Do të cilë materialin, ti lexoje, pastaj më rrapë në thuj. Kur ja kanë dërguar materialin, pa tani, po, tani ja vlerë. Ne do të organizojmë dhe jojë. Ne organizojmë në Moskë, konferencë për mrekullitë shkencore të Kuranit. Dhe kush merr pjesë aty, marrin pjesë shkencëtarët më të mëdhej botës dhe japin dëshminë e tyre se ato gjëna, fakte që përmenden në Kuran, nuk ka mundësi ti ka thënë Muhammed e Resulat. Dhe jo vetëm Muhammed, po askush në atë kohë nuk i ka ditë këto fakte. Këto fakte janë zbuluar nga shkenca mira vite, 1000 kusur vite më mbrapa se sa i ka thënë Kurani. Unë do ta mbyll në histori e një dietari shumë të madh që quhet Keith Moore. Është shumë e çuditshme historia e tij. Ky Keith Moore, shkencëtar shumë i madh nga Kanadaja. Jo thjesht shkencëtar, por me reputacion shumë të madh. Dhe konsiderohet një nga më të fuqishmit, madje është referencë. Domethënë tek ai bazohen shkencëtarët, por sa i përket shkencës së embriologjisë, ka të bëjë me punën e njeriu, timën e tanë, prej kur jemi në gjis, deri kur dalim për barkut nonës. A i konkret këtë studion. A i ka studiu. Sot vlasni, është bo diçka e thjesht, dhe mësot edhe në për shkolla fillore. Aman, deri para pak vitesh, nuk di është e kur i sen se si bojt njëri. Dhe qa ndo, që i bojt, që i këthe, që i... Asë një sen nuk di është. Kurse Kurani dhe tëmi dhe Muhammed Sallallahu Alaihi Wasallam e kanë spjeguar në detaj çdo gjë në lidhje me krijimin e njeriu. Çdo gjë në lidhje me krijimin e njeriu. Ne bile një mend me këtë profesorin që mësu një libër komplet vetëm ajetet e Kuranit dhe me thënë të Muhammed Sallallahu Alaihi Wasallam shpjegoshin 100% atë që ka thënë shkenca në lidhje me embriologji, pra në lidhje me kë, në lidhje me zhvillimin e embrionit njerëzor. Prej momentin kur gjizet, kur vjen gjysma prej ke baba dhe gjysma prej ke nana, deri momentin kur del nga barku i nanës. Sa që ka thënë Allahu në Kur'an, deri momentin thumë me sebire jesëra. Pastaj rrugën e daljes, ja lecoj Allah. Kanë thënë djetarët, mos e kështë lecu Allahu, do kështë shku punë me thikë. Gjithë nanët këshin përkrim me thikë.
Asnjëri nuk ishte linë linje natyrale. Si e ka lecu Allahu, normal, po të kishim mundësi që të flisim për fakte shkencore, faktet janë pa fund, por jeni të ftuar që libra ka plot, që flasë për mrekullit shkencore të Kuranit, interneti ka plot material, unë do ta përmend vetëm këtë çështje, si e ka lecu Allahu rrugën e dalës. Thonë shkencëtarët, në momentet kur i vjen me linë nanës, në ato momente prodhon trupin një hormon i cili ia bën kockat shumë elastike. Kocka e legenit. Po kështu, Allah e ka bën njeriu foshnjët që këtë zonë këtu e ka të hapë me kafkën këtu. Dhe prej kësaj, kokë gati ngushtohet dhe delë më kollar. Po kështu, Allah që shumë ato moment i jep nënës disa lloje, do më thëmë, shtytjesht fuqishme, që ndimojnë procesin dhe arsyt. Po kështu, më rëndësishmja është lëngu që gjendet brenda placentës, momentet kur plasë këtë lëngë lecon rrugën daljës, katër rrugë, përveç tjera që si dime, që po mos i kishte lecu Allahu, gjithë nënë në këshin përklin me thikë. Thumë me sëbire i sa. Ka folë Allahu qysh momenti kur ngjizet, deri në detaj, deri në momenti kur deri njëri. Që kjo këtë mori, ma mirë se çdo kusht në globin toksor, e një çështjen e njeriut, prej kur fillon ngjizja e tij, para se me, prej kur vjen ke baba, para se me fillon ngjizja në barkun e nënës, deri kur del njeriu prej barkut të nënës. Dhe çfarë ndodh me thonë? Kur hyn në bisedë me dietar musliman, dhe i tregojnë ata që këto sende, që po thotit gjitha janë përmendur në Kur'an, që ty të zhdash shkencë, të zhdash disa miliarda më harxhu, të zhdash disa gjenerata njerëzore derisa kuptohen këto. Gjitha këto janë përmendur në Kur'an dhe nga Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, thotë çka do bëni herë do të bëni herë është e pamundur durk. Këtë pronor, është e pamundur, bie ti shoh. Se dini çdo thotë, në 1400 vjet përpara përmendshin këto gjëra, deri vot dyshohet, domethënë si është procesi, i kërë një vitë kërkush, asë i sen, për kromozomën, kërkush, asë i sen, shumë vonë ka fillu, dhe mas viteve të qikë, kanë fillu dyshimet e para, hipotezat e para, vonë, shumë ma vonë është bullu realitetis se si vjen njëri në këtë bynja, që fa ndodhë me ta? Thotë bë njëherë, është e pa mundur, këtë farë, kush të qovë, jo Kurani, po shkencëtari vaj ma, para 1400 vjetës këtë farë për këtë gjëmë. Mikroskopi thotë është zbulu para 200 vjetës. Dhe ka kapu e zmadhon dhe maksimumin 100 dhe 1000 herë. Ku morët me vojtë, thot, pari 1400 vjetës? Mikroskopi në zbulu, se këto sende gjitha janë zbulu me qëfarë. Qëhet mikroskop elektronik që zmadhon 100, 200 një herë. Këto e zbulu, ku e zbulu këto me sytë lirë. Me një herë të është e pa mundur, jo. Nuk është e pa mundur, pa ajde i shofë. Kur është balafaqiu, qëfar ka ndodhë gazdi? Kur është balafaqiu me këtë realitet, ka thamë, unë e kam nderë që të mbajt një referat për fatin se ajo që vjen Kur'an nuk ka mundësi të thënë nga Muhamedi, por është thënë nga ai që para se ta zbulojë shkenca e ka ditë se si e ka krijuar njeriu dhe çfarë fazash do të vijojë krijimi i njeriu dhe sa vijë njeriu këtë dinë. Dhe më e bukur e këtij dietari, këtë mujit, është që pasi mban një ligjërat të mrekullueshme fillimisht në Mekë dhe fundin e ligjëratës thotë dhe unë dëshmoj se ky Kur'an është libri i Zotit. Sepse nuk ka mundësi që këto të vërteta që përmend Kurani ti këtë ditë jo Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por as njeriu më i ditur i asaj kohe, mos i thotë këtë fakt Duart Trokisit, shkencëtarët më të mëdhenj që ishin bletë nga gjithë bota. Dhe i kërkojnë muslimanët e Kanadës, i thonë, "Duhet edhe ne të marrësh një ligjërat në Kanadë." Po thotë, "Unë kam një ligjërat në Kanadë." Dhe shkon, dhe ky ishte shefi i katedrës në një nga universitetet më të mëdha të Kanadës për fushën e biologjisë dhe aty bën ftesë shumë të madhe dhe mban një ligjërat për mrekullit shkencore embriologjike të Kuranit. Dhe ka në mënyrë speciale thënien Allahu xhaleshanu min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqa. Nga mudgha, mudgha është një fazë e embrionit njeriu kur njeriu ngjan, ai thoni çumçakiz nu, ne i themi çumçakiz, si çumçakiz i ka fshu. Si mishku di usanta për kthej shqip shqip. Shumë bukur. Kallgumi. Edhe si ajo fazë është që i duken vetë ato vertebrat si të ka shumë aty, po thotë është edhe i krijuar edhe i pa krijuar. A dini kjo, kjo është shumë pas delikate, errësinë e madhe çështja e mitrës shumë vonë vin mikroskopët, observatori elektronika futet kamera në bark derisa arritën me pa këtë fazë. Kurani thotë pak 1400 vjetësh këtë fakt, si e ditë Kurani që në këtë fazë njeriu është edhe i krijuar edhe i pa krijuar. Dora, pesa ka dalë, nuk është si është si ajo si e keni pa zogun kur ben kur në vezë, kur është e prishme, kur e shet zogun fazën e ndërmjetme, që është as dorë, po duket pak si sy të bimës.
U mrekulluar kur i pak të fakte. Edhe u than kanat, po, tha, unë do e mbaj ligjeratën. E mbajti ligjeratën, dhe u mrekulluar gjithë. I than, profesor, pse nuk po e mbaj një ligjeratë? Dhe ky libri i këti është libër, do në than, që gjendet në 7 gjuhët e botës dhe studiohet në universitetet më të mëdha të botës për embriologji. Keith Moore. Thot, po, thot, unë do mbaj një ligjeratë. Tha, pse s'mbaj një ligjeratë për mbar njerëzit, media në gjerë? Po, tha, unë do mbaj, dhe kishte një shokun e vet në një media televizion shumë të famshëm në Kanada. Dhe ka mbajtë ligjeratë në Kanada në televizion, dhe aty kishte njerëz xheloz. I thon, ti nëpërmjet kësaj, thon, çfarë do të thon ti? Se Islami është e vërtetë? Çfarë tha? Çfarë tha? Shifë shkencëtar, pra ne Zoti më thot do ta bëjmë mundshme ta shohim argumentin e vërtetë. Do thot, nuk kam përbesuar derisa të vijë argumenti çfarë? Çfarë tha? Kur i thon provokacion, me vu para presion, a do deklaron se ky ishte erë, vet. Më vonë pranon Islamin, alhamdulillah. Thot, ti pra do më thon që Islami është feja e vërtetë? Thot, çfarë thot? Nuk gjej asnjë vështirësi për ta pranuar. Nuk gjej asnjë vështirësi për ta pranuar. Se nuk ka mundësi të thotë vërtetën që përmend Kurani, ti ke ditë dikush në atë kohë, absolutisht, jo Muhamedi alayhiselam, po shkencëtari më i madh asaj kohë, nuk ka mundësi kur. Pastaj çfarë ndodh? Pastaj thotë ky profesori jon, dietari, thotë shkolla do e takova. I thash profesor Mur, na ke bërë padrejtësi me muslimanët, tha, pse nuk ka bërë padrejtësi? Po tha ti te libri jot, kur ke folur për historikun e shkencës së embriologjisë, zbulimit, të zonave që kanë lidhje me lindjen e fëmijës, ti ke përmend aty ke thënë mesjeta e errët s'ka pas asnjë lloj dhënash në lidhje me embriologjinë. Po këtu na ke bërë zullum, na ke bërë dhurim, pse thot? Po thot, kur ka rash Kurani? Në atë kohë që ju e keni quajt mesjeta e errët, thot Kurani ka zbritë, i ka përmend gjithë këto fakte. Të profesorët duhet më korrigjuar çka informacion aty. Thot, na ke bërë dhurim, na ke bërë padrejtësi. Thot, s'kam bërë padrejtësi, po keni bërë ju që s'na keni treguar. Ku e dish atë? Ku e dish atë të Kurani thotë ashtu? Po thot, unë premtoj, bëj gati në material, unë do e fusë këtë libër im. Këtë faqe e parë, para fundi. Dhe do kërkoj falje, më falje që e kam shkruaj që mesjet e erët. Mesjet e erët ka qenë aty ku ka qenë. Ama Kurani e ka përmendur këtë fakt. Dhe thot, gjysmë faqe material, nga ajo që i dashur, e përgatiti dhe futi tek parathënia historike e librit. Libri si quhet, kush është i interesuar, po kush do të mund të kanë faqja, po jona dorë me perafit. Libri quhet, domethënë, aty gjashtë. Jo, i kisë mujtë, që edhe në më gjishtë në më këtu, ta që pa e së kjo është, oke. Libri profesor kisë mujtë, që vëtë dhe fagën ata për anglishtën e dobu, se di që këtu kemi mesin tonë që e jo në anglishtën, dhe developing human, clinically oriented embryology. Kisë mujtë ka shkujtë këtë. Pasaj në apësipër kësa e të kjo, pasaj i ka shtu një edicion, ka thënë, with Islamic additions, correlation studies with Quran, ënd hadith, që përkthehet, ka thonë, është edicioni i tretë, zhvillimi njerëzor, embriologjia orientuar klinikisht, Keith L. Moore, me shtojcat islame, lidhjet reciproke në Kur'an dhe hadith, dhe me, këtu do më thënë, autori i dytë është Mejid Abdul Mejid, do më thënë, Az-Zindani, edicioni i tretë. Thotë, kur i thash për anën historike, aty u bëqevi, edhe në pyti në mrapa, thotë, si të duke anën historike? Profesor, ta kopratë si da kopratë, sa unë shkujta të parathoni? Këta shumë pak ishe shkujti. Këta shkujt ke parathoni a historike ma shumë se sa kaqë. A mirë, si ti libri ke në gjëra tjera, se nuk pa i vot dana të kurami. A ty në libër në emë. Tha, po si, në ndu një, se pa presionin e ka. Një, tha, në sildë një material të ashtot të përshtasëve, dhe regullet. Kër ja dërgove 7 bëtë faqe ka fut të libri ve nga mrekullit të kurami. 7 bëtë faqe plus, dhe ka bëj edicionin e tret me shtorica. Ta kur futi edhe këto, i thash pastaj, i thash, profesor, mirë janë punët, në përgjësi nga jo e cila i ke shënu dhe i thash, ama në këndi edhe një kërkes të fundit. Ta cila është kërkes e fundit? Profesor, ka arë momenti, profesor, njafma me lafë, dhe ta pranosh rrugën e Zotit. Dhe i thash, i sigur, e keni parësush e që do milat nuhanit, 100% që nuhanit për kancer. I tha hoxhë, hoxhë, cila është dispozita e Kuranit? I tha hoxhë, tha, kanë tërgo par, cila është dispozita me apo kancerin vetës? Kam, hoxhë, me apo kancerin vetës. Po harë, qëtë do duhani? Kancer. Tha, qëfar? Njerës që e pinë, duhani, një po se pranojnë që është një problemi madhë dhe tërgojnë. Qëfar tha? Dhe i tani, së gjithë probleme, këtë një, ama nuk e kështë deklaru pra një minë islam. Ka arë momenti, tha, që apret, ma, ka arë momenti, ta deklarosh islam. Nuk ma ati fshet islam. Dhe s'ke arsujet që ta ma fshet islam. As kush nuk persekutor, as kush nuk vret, tha, s'kan kalu pak kohë, tha, m'ka varë në telefon edhe, tha, unë jam musliman. Dhe e deklaroj, për që e boni këtë shkenstar, që a një pranon islamin.
ajeti kuranor që përmendëm në fillim, nuk kanë për të heqë dorë nga bindja e tyre e gabimit. As ata që janë nga ehlul kitab, krishterë dhe jahudi, përfitro, krishterë dhe jahudi do të jenë më afër për tepër. Po as ata jo, po aq më tepër, as ata cilët i takojnë shtresës tjetër shoqërisë që janë futur në militari, adhurojnë lekun, adhurojnë natyrën, adhurojnë epshin, adhurojnë kudimun se çfarë s'kan dhënë gjë pa adhuru, nuk kanë për të heqë dorë prej bindjes që kanë, derisa të vi argumenti i qartë. Përrojmë Hoxhën e nderu për ligjeratën e ti, u falënderojmë edhe juve për durim i sabër që shpatët. Inshallah, Allahu është i kënaq me këtë që qyshe në gjumë dhe qyshe mësumë. Në fillim të harrova të kujtoj do me thonë se këta tribuna janë të organizume prej unionit, prej kryetarit të imamve. Salahuddin Ibrës, pa e sonte do me thonë nuk pati mundësi që të jetë prezent për shkaqet arsyshme, ndaj edhe unë kërkoj falje në emër të ati dhe kësi loj tribunash do të vazhdojnë do me thonë qdo fund muji ka. Mujnë e arshëm, më zgabosha imi në gjamin e bohumit. E kështu me ratë pas të do të vazhdojnë. Tash do me thonë do të falim namazin e jacis pasi edhe një 3-4 minuta kanë me të më zgabosha. Pasi që të falim namazin e jacis, nonat muslimone, motrat muslimone kanë pregatit diçka. Pushim dhe pak relaksim, do të dalim ke dhoma për tije, inshallah. Allah, Allah, ja Rabbi, ti e Zoti e një, Zot jetër në këtë Moska, ti e i vetëm Allah. Allah, Allah, ja Rabbi, ti e Zoti e një, Zot jetër në këtë